Shiko, mund të jap një shembull shumë të të tillë. kuptoj. Kur themi 70% i investimit do ta suportoj shteti. Dhe po, kryesisht për... Jemi duke folë për këtë lloj investimi. Po, dhe me thënë, themi 30% ne argjëm energji elektrike për të ngrohur ujin, dhe mirë do ishte ta zbrisnim këtë 30% ta nxirnim, po themi, me panele diellore. Po të gjithë duan ta zbresin këtë 30% dhe aq më tepër që financohet 70% nga shteti. Mund ta bëjnë të gjithë? Mund të aplikojnë të gjithë për panele diellore? Ka disa kritere? Ka disa kushte? Dhe kur themi 70% i investimit, sa mund të shkojë ky investim? Do me dhe, si do ta verifikoni ju vlerën e investimit? Unë prandaj ndava që janë dy lloje masash mbështetëse. Ajo që po flisim në këtë moment janë për panelet diellore për ujin e ngrohtë. Dhe këto sigurisht është fokusuar vetëm për abonentët familjar. Kushdo që ka mundësi që të instalojë panel diellor për ujin e ngrohtë është adekuat të drejtën të aplikojë dhe aplikimi do jetë i thjeshtë, i pari një kohë, i pari një të drejta pasi le të themi plotësohen disa kushte caktuara. Masa e dytë mbështetëse që është në fuqi që nga viti 2019 dhe ne kemi realizuar gjithë kuadrin ligjor, është dhe që kanë përshtypjen dhe ekspertët aty Andueni dhe Lorenci do të shpjegojnë gjithashtu, është masa le të themi mbështetëse që ligji një për instalimin e paneleve fotovoltaike për prodhim energjie për vetë konsum. Shqipëria ka një ndër sigurisht për shkak edhe të mundësisë të mirë të diellit. Ne kemi aplikuar dhe një ligj mersi shumë mbështetës, sepse ne lejojmë deri në 500 kW kapacitet të instaluar, që është ndër kapacitetet e instaluara maksimale që janë në rajon Poçepo, por dhe në Europë, ka disa shtete që janë si në Greqia dhe Spanja, kurse gjitha shtetet e tjera përgjithsisht janë me kapacitete më të ulta instaluara, pra 50 deri në 100 kW. Ne lejojmë familjet dhe bizneset, dhe unë mund të jap një shifër shumë të thjeshtë, që aktualisht janë 510 abonent familjar dhe biznese që kanë instaluar panele fotovoltaike, le themi, ose në biznesin e tyre ose në familje, dhe kapaciteti instaluar i tyre në total në tërsi është 51 mega. 510 operator, thua, subjekte. Abonent. Po, janë subjekte. 20% janë familjar, 80% janë biznese. Të kuptoj. Procedura është mersi shumë e thjeshtë, dhe për t'ju dhënë thjesht një ide, për një familje, le të themi procedura zgjat diku te rreth 10 ditë, dhe secili ka të drejtë, nëse plotëson ato kushtet përkatëse, pra që sipas fuqisë të instaluar etj. Etj. Ka të drejtë që të instaloj panele fotovoltaike.